Ta merr vetë vendosja apo mos ndosht la pjesa opozitare? Më thonë drejtë në sot nuk kam prit me fitu me rezultatin Kastel. Jo, ju përbis, se na me qëtat në kemi lojt 2-3 lojt, për nuk është ka kohë kjo, nuk është se ka ndo ta shpejt, edhe nuk është se krejt janë fit, shtu për vrapim, po s'po mendoj që du të minë në vlerësu. Strategia jo nga qenë i presim ropa, i vlerësuam, e pas ta i shkojmë për pora. Mendoj që edhe me ekipe tjera të shohëm, të ashti LDK-s dikon e mersa dhe janë 3 deputet ketë. Po... Po kalën pjesën e tjetër strukturës. A ka jam dhimët që duhet me dollë me blej litorë? Duhet me shku në Mercato. Do shtë të të ishte mirë që ta kishte opozitë një ekip të pëzuar zboshku, po më ndojë të bëllohat qotë me neve, se më ndojë që... Aty do t'ishtë një për rëzpesh. Në analisët politikë do të mund të aqoni një arrogant të të përruat të pushtetë. Numëro. Po, po du kështu e kanë zarat. Ju do bëni tifo për opozitën pjesën tjetër të politikovit apo për gazetarët, analisët e ambasadorët? Radio është vetëm do të përshëndesu ndeshjen, do të përfjellëm lojen, mirë që... është një lojë organizum nga jo, është mirë që... Që e si format? Mu më pëlqej si organizem, sepse me të vërtet ja vlenë me po, dhe më thoh edhe jashta anës profesionale, jashta parlamentet edhe përfaqësues publik, edhe që edhe ata janë njerëz edhe kanë dëshirë me luë edhe në aktivitete sportive, edhe një farforme tjetë, një farforme si java e sportit. Absolutisht. Edhe sepse me të vërtet... Kështë edhe qëllimi e mizionë që të bëjmë bashkë të bëjmë. Na si përfaqësues publik, po gjithë qytetarë kanë nevojë për sport, për aktivitete sportive, edhe të jetojmë shëndetshëm. Absolutisht, po. Driton, besoj si format televiziv ka pëlqyer dhe është i veçantë, është unik në për televizion. Po sigurisht, besoj që sjell një, le të themi, një risi në këtë skemën programore, tuajën fillimisht, por ndoshta të gjitha mediave. Po. Ndoshta do tuaj që edhe kjo pjesa pak e aktiviteteve jashtë pjesës institucionale të jetë e përfshirë në skema tuaj programore, e sidomos në këtë kohë kur pothuajse të gjithë kemi qenë të përfshirë nga lojtë e bukura të kampionatit evropian të futbollit. E që me kërshëri e presim edhe finalën nesër. Ky ka qenë edhe një loj inspirimi për ato pse ta realizojmë me futbol, dhe unë ju falenderoj shumë. Dimal, Driton, Genci dhe Mërgim. Në qëse me dohet në diska shkurë më shku. Për mbyllje. Po, për mbyllje. Mbi gjitha, mendoj që çështja kryesore që ka qenë sot është që me tregu edhe për te kamerave që politika, realisht njerëz që bëjnë politikën nuk janë gjithmonë ashtu që të polarizum, që nuk dominon urrejtja thjesht, pa shumë segmente të jetës që mundemi me lujt pasni lloj problemi, me pas, do të thonë, respekt për njëri tjetrin, me pas kujdes mos pelendun njëri tjetrin, edhe me transmetu diçka të mirë dhe të bukur, e jo vetëm urrejtën për pafut gjuhë tra. Kështu kjo ka qenë qëllimi kështu. Kishte një tendencë për të më lënduar nga mërgimi. Më dashë ja këtëja. Po sigurisht dhe më pajtojmë që duhet të kemi një qoftë një përfshirë në aktivitete sportive, apo një relacion që i tregon edhe komplet shëqërisë që për te polarizimeve, kundërshtimeve, normalisht... Jene duke shkuar mirë para zgjedhjeve, do të thotë. Për kundër kundërshtive që kemi... Në politikë është konkurencë ideje dhe projekte perceptime, për këtu thjesht të kemi një varloj harmonie me zvete që prodhojmë diçka të bukur. Jo thash jeni të shku para zgjedhjeve kështu mirë njëri me tjetrin apo çysh? Apo kur janë zgjedhjet? Apo po vetëm të një aktivitet sportiv? Ha? Vetëm ndoje sportin në politikën, ndoje. Po thua, ha? Okej. Po do të jesh mision në hi kaja në territorin e misionit sportive, kështu. Është është mirë fare se politika zot nuk përshtatet. Unë kam një karrierë si gazetar sporti, me të thënë drejtën, në kohë ditore 2004-ën. Më kanë dërgu fillimisht me i përcjell ndeshjet e futbollit dhe jam shumë krenar që jam rikthyer tek futbolli sepse kam shumë për çefi. Edhe ju pa që ishit goxha futbollist mirë, edhe ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen dhe natyrisht që e keni ndërruar emisionin me prezencë, edhe kjo ka një rëndësi shumë të madhe, sepse jo të secili keni shkuar, absolutisht. Faleminderit shumë. Për pjesëmarrjen, faleminderit shumë. Zona Zotri, kthehem pas pak me pjesën e ekspertizës, qëndroni më tutje me ne. Ja ku jemi në përmbyllje të këtij Politikov, të një ndeshje dhe një emisioni fantastik që ka dalë deri në këto momente, në pjesën përmbyllëse me komentatorin Lori Gashi.
jam së bashku për ta bërë përmbylljen. Lorik,